Reperi Capital T kanë njoftuar me antë një statusi në Instagram se do të hyjë edhe në botën e aktrimit. Si pas Capital T, filmi quhet Jerry Courage, derisa prite që të bëhet me regji të Will Gilbey, i cili ka qeni nominuar edhe në BAFTA. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Jam i emocionuar të ju tregoj se do të hidhem edhe në industrinë e filmit me një projekt të madh që quhet Jerry Courage, i cili do të punohet me regji të Will Gilbey, fitues i BAFTAs. Shumë i lumtur të filloj këtë përvojë të re me yje të tjerë të mëdhenj si Nikia Mukabird, e nominuar në BAFTA, ka shkruar fillimisht ai. Në fund ai ka falendëruar edhe disa nga personat që e kanë propozuar atë për këtë rol. Do ta bëj më të mirën për këtë projekt, që do të jetë i pari nga shumë të tjerë që do të vinë. Shumë falenderime që më morët mua, Will dhe producentët Harvey Escott, Besnik Krapi, Mark O'Sullivan dhe Alex Tate, ka shkruar Capital T.